Përgjigja ime për akuzat, do të them fjallën që umsova tashmë akuzat. Mendoj që këto rrajnë gjithë shka. Këto kanë rrajt Lulzim Bashën, këto kanë rrajt sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike, të i thanë që Marku është inkriminum dhe Markut po e zjerim dokumentat sot, po e zjerim dokumentat nesër. Ato kanë rrit derin faktin që kanë falsifiku dokumentin tim, kanë marrë fotografin time, emnin e dikujt tjetër dhe dënimin e dikujt tjetër. Pra, nuk befasohem sot që del dikush e thot që në shkollën e Mjedës është bërë investimi dhe normalisht ne nuk duhet me planifiku në pjesën e investimit të bashkisë Vaudesit që ne kemi bërë projektet dhe normalisht qeveria, ne do të qëmë të projekte për financim, dhe qeveria në momentin e saj që ka mundësi, banë të mujton financimin e shkollëve. Pra, aty thjesht është banë 2016 një lyrje dhe një sistemim i qatis. Por shkolla së është dhe ja? Shkolla s'ka sistem ngrojet, shkolla s'ka plaka, shkolla s'ka sovatime, shkolla s'ka impjante elektrike. Pra, kjo shkollë s'ka kur gjanë. Me të marë turbi edhe vaj me hynë shkollën e Mjedës. Katër shkollat maja kemi, Boshatin, Mjedën, Laçin e Vadesit, edhe kemi të Naraqit. Me të Naraqit kemi Vundorë dhe kemi Kry, kurse në pjesën e shkollës Mjedës nuk mund kryet me fondet e bashkisë një investimit tilë. Pra ne, në momentin që kemi ardhë, kemi barë rreth 100 projekte.